Ftuar në studio kam zotin Gazmend Bardhi, ekspert juridik pranë Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, mirëmbrëma. Zoti Bardhi, ju keni qenë dhe ish-ministër teknik i Drejtësisë në zgjedhje. Do të ndalem më vonë për këtë çështje, por fillimisht dua t'ju pyes në lidhje me denoncimin e rëndë që bë dje. Një ditë më parë ju thatë se kandidatët për KLP-n dhe KLG-n mes tyre ka ish sigurimsa, ka të dënuar, ka dhe persona politik. Në fakt, kush janë njerëzit që presupozohet se do të bëjnë drejtësinë këtë vend? Janë pikërisht kategoritë e individëve për cilëve ne duhet njëherë përgjithmonë të heqim dorë nga promovimi i tyre në pozicione të kyçe në organet e sistemit të drejtësisë. Prandaj është vendosur kriter që një person që ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit nuk mund të jetë në organet e reja të sistemit të drejtësisë. Prandaj është vënë kriter që një person i cili është dënuar për kryerjen e një vepre penale, pavarësisht llojit veprës penale, nuk mund të jetë në organet e reja të sistemit të drejtësisë. Prandaj është vënë kriter në ligj që nëse një person ka qenë i angazhuar në politik, ai nuk mund të bëhet pjesë e organeve të reja të sistemit të drejtësisë, sepse nga këto fenomene ka vuajtur deri më sot sistemi i drejtësisë. Pra kanë qenë problematika të cilat kanë ndikuar edhe në performancën e gjykatave apo prokurorisë, sikundër edhe në shtimin e korrupsionit në rrallët e këtyre organeve të pavarura të drejtësisë. Reforma nisi për këtë qëllim. Faktet po tregojnë të paktën nga kandidaturat që janë përzgjedhur për në Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë Prokurorisë, që kjo mazhorancë, kjo qeveri, Edi Rama, ka një projekt të qartë që jo vetëm të mos implementojë reformën ashtu siç është rënë dakord dhe ashtu siç është premtuar shqiptarëve, pra një reformë reale në drejtësi, por të çojë në këto pozicione njerëz që nuk plotësojnë minimalisht kriteret kushtetuese dhe ligjore. Po ka një nonsens logjik këtu zoti Bardhi apo jo, sepse nëse është mazhoranca që i ka çuar këto njerëz, pra kryeministri, të paktën për mos bërë zhurmë politike, ti kishte çuar njerëz që nuk shkelin ligjit dhe plotësonin standardet. Unë besoj që është më shumë i kontrollueshëm një person i cili ka problematika me ligjin dhe me plotësimin e kritereve, sa një person që ka dosje i cili e thënë më shqip për qytetarët, se sa një person i cili është i pastër, ka një integritet caktuar profesional, nuk ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit dhe ti mund t'i bësh presion në çdo moment që shiko se unë mund të nxjerr dosje nga arkiva atje ku e mbaj. Sigurisht që kjo kategori individësh janë përzgjedhur me qëllim nga kryeministri për t'i mbajtur nën kontroll dhe nëpërmjet tyre për të kontrolluar Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë Prokurorisë. Dhe sigurisht që nuk e ka merakun as te Këshilli i Lartë Gjyqësor as te Këshilli i Lartë Prokurorisë, meraku i tij është të kontrollojë SPAK-un, Byron Kombëtar të Hetimit dhe gjykatat antikorrupsion. Pse janë të lidhura? Po pse janë të lidhura? Sepse prokurorët si do të kontrollohet SPAK-u dhe Byroja Kombëtare të Hetimit, sepse janë dy organe të rëndësishme të reformës së drejtësisë, por që ende nuk kanë nisur funksionimin e tyre. Nuk kanë nisur funksionimin sepse zgjedhja e antarëve të SPAK-ut, të Byros Kombëtare të Hetimit dhe gjykatës antikorrupsion do të bëhet pikërisht të SPAK-ut dhe BKH-s nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, pra do jetë 11 antarë të Këshillit të Lartë Prokurorisë që do të përcaktojnë kush do të jenë prokurorët e strukturës antikorrupsion, asaj që ne e njohim si SPAK, kush do të jetë drejtori i Byros Kombëtare të Hetimit dhe do të jetë Këshilli i Lartë Gjyqësor që do të përcaktojë kush do të jenë gjyqtarët e gjykatave speciale antikorrupsion. Kjo është arsyeja pse Edi Rama sot e ka jetike kapjen e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë, sepse merakun e ka për shkak të gjitha aferave që ka bërë dhe ka kryer gjatë gjithë këtyre viteve që ka qenë në qeverisjen e vendit. Dhe nuk flasim vetëm për 5 vitet që është tashmë kryeministër, por ju e dini edhe skandalet që ka bërë gjatë kohës ku ka qenë kryetar i bashkisë apo ish-ministër i Partisë Socialiste. Të gjitha këto veprime të kundralishme të tij apo pjesëtarëve të tjerë të kësaj qeverie dhe të mazhorancës do të jenë objekt i punës së këtyre organeve të reja të sistemit të drejtësisë. Prandaj dhe kapja është mënyra e vetme për të shpëtuar Edi Rama nga burgu. Për shpëtuar Sajmir Tahiri nga burgu apo shpëtuar çdo zyrtar që gjatë kësaj periudhe ka shkelur ligjin. Vetë zoti Rama rrezikon burgun, kryeministri i vendit? Pa diskutim, nëse ministri i brendshëm i një vendi akuzohet nga Prokuroria e Republikës
që ka lehtësuar dhe ka qenë antar i një grupi të strukturuar kriminal, të jeni bindur që këtë nuk mund ta bëj pa dijenin e kryeministrit. Kryeministri sot për sot në këtë vend është njeriu më i informuar. Mund të di edhe ku e kam shtëpinë unë apo ku e keni shtëpinë ju, dhe jo më çfarë veprimesh apo mos veprimesh bëjnë ministrat e kabinetit të tij. Pra ka burime të tilla informacioni që nuk mundet mos ketë patur dijeni për lehtësimin e veprimtarisë që bënte policia e shtetit me urdhër politik të ministrit brendshëm ndaj trafikantëve drogës. Dhe sigurisht mos veprimi i tij, qoftë për ndëshkuar zotin Tahiri, qoftë për të frenuar këtë fenomen negativ të kundralishëm, e vesh ato me përgjegjësi penale. Unë mora vetëm një rast, por mund të ketë me 10 raste të tjera të cilat janë bërë publike, qoftë koncesionet, qoftë kontratat korruptive, tendrat korruptiv, për të cilat sigurisht kryeministri ka dieni dhe shumica e tyre bëhen me urdhër të drejtë për drejtë kryeministrit. Po, pas lirimit të sotës, biznesmenit që u kap me 863 milion euro, në mos gaboj me shifrën në Elbasan. Pasaportat e Tahirit, pra lejimi i ish-ministrit lëvizit tani më jashtë vendit. Sot denoncimi i radhës, lirimi i Durim Keçit nga ana e Partisë Demokratike. Denoncimi nga ana e Partisë Demokratike. Ishini të lidhura me kryeprokuroren e re dhe me rrjedhën që po merr drejtësia në këtë vend? Pa diskutim. Të gjitha veprimet e organeve të drejtësisë në këtë moment janë nën shantazhin e kryeministrit. Emërimi i dhunshëm në shkeljet ligjit, pa vetting, pa shumicën e kërkuar nga kushtetuta, të një kryeprokurori të përkohshëm kishte pikërisht këtë qëllim, të mbylli dhe të prishi hetimet për Sajmir Tahirin, të liroj njerëzit cilët mund japin informacion, siç është ore sotat, që të japin informacion që implikojnë ish-ministrin e brendshëm dhe nëpërmjet tij edhe vetë kryeministrin. Lirimi i kriminalëve nga burgu, pra nuk është një gjë e re marrëdhënia Edi Ramës me këta eksponent të krimit. Edi Rama erdhi në pushtet nëpërmjet një aleance me persona me rekorde kriminale, na u desh për turp të gjithë Europës të bëni një ligj që ndalonim hyrjen e personave me rekorde kriminale në parlament, në qeverisje, në institucione, ndërkohë që kjo nuk ka nevojë për ligj, kjo është çështje e moralit. Pra një politikan i moralshëm nuk mund të promovojë ata që janë të dënuar për kryerje të krimeve monstruoze, pra nuk bëhet fjalë për krime të lehta apo ku di unë, shkeljet semaforit e me radhë. Mori dhe vuri në pozicione kyçe të administratës publike deri në kuvendin e Shqipërisë, njerëz dënuar për trafik droge, njerëz dënuar për vrasje, njerëz dënuar për përdhunim apo vepra nga më të rëndat kriminale. Ju keni një barë të rëndë përsipër, duke qenë ekspert juridik pranë Partisë Demokratike, sikurse e tham fillim në kryet herës. Ndërkohë, si do ta përballoj opozita mënyrën e të bërit opozitarizëm përballë kësaj mazhorance, këtij kryeministri i cili në ditën me diell emëron persona me pseudonime telefoni apo kandidat të Partisë Komuniste në pozicione të larta tani më në hierarkinë shtetërore. Sigurisht që detyra e parë dhe parësore e opozitës është që këto të dhëna apo fakte apo prova mbi veprimet e kryeministrit t'ia bëj me dije opinionit publik dhe të ndërgjegjësoj opinionin publik që në këtë moment që ne flasim, demokracia në vendin tonë është e rrezikuar. Nëse drejtësia kapet nga bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit, nëse në drejtësinë e re kanë vend prokurorët apo gjyqtarët, sepse atje ka dhe kandidat që kanë qenë prokurorë dhe gjyqtarë të kohës komunizmit dhe kanë dënuar njerëz për veprime që cënonin regjimin komunist, pra për vepra penale me natyrë politike. Nëse këta njerëz do të promovohen në 2017 në organet e reja të sistemit drejtësisë, sigurisht që ne jemi përpara rrezikut madhor që i kanoset demokracisë, jo vetëm sistemit drejtësisë, jo vetëm sistemit të drejtësisë, mirë thash, por edhe demokracisë në vend. Prandaj dhe detyra e opozitës është t'i prezantoj këto fakte, ndërmarr aksionet e duhura politike, jo vetëm për denoncimin, por edhe për t'i bërë thirrje qytetarëve për t'u ndërgjegjësuar mbi rrezikun që i kanosen. Në kuadër të saj është edhe protesta që është thirrur në datë 27 janar, ku një nga çështjet për cilat qytetarët se dalim tek protesta, ajo që duam të kuptoj zoti Bardhi është kjo, do t'i shkojë deri në fund kryeministri, qoftë edhe një reformë e cila mori votat e të dyja palëve, e të gjithë faktorit politik, për 140 vota, por që u thye besimi më pas, tani më do t'i shkojë deri në fund kësaj reforme
të rëndësishme kryeministri i vendit apo ka gjasa për ta ndalur diçka të tillë? Nga ana juridike flas. Apo është e pamundur ta ndalësh? Edi Rama e përsëris e ka jetike kapjen e drejtësisë dhe e ka strategji të qartë kapjen e drejtësisë. Ndryshe nuk qëndron as një minutë në karrigën e kryeministit. Nëse ne sot do të kishim drejtësi të pavarur, sigurisht që kryeministi do të ishte atje ku e ka vendin dhe jo në krye të ekzekutivit. Ne kemi ndjekur të gjitha rrugët e duhura, kushtetuese dhe ligjore për sa i përket çështjeve që lidhen me reformën në drejtësi. Sigurisht në varësi të veprimeve që do të bëjë majoranca, ne do të ndjekim çdo hapësirë kushtetuese dhe ligjore, por duhet kemi qartë një fakt shumë të thjeshtë që në momentin që flasim, gjyqtarët dhe prokurorët, përfshirë edhe gjyqtarët e gjykatës kushtetuese janë nën shantazhin dhe presionin e jashtëzakonshëm në gjykatë kushtetuese? Ajo mund të ketë qenë dhe kjo njëra nga arsyet, por sigurisht ajo ka dhe një arsye teknike brenda saj, sepse kryeprokurori tashmë u zgjoll nga kuvendi dhe Edi Rama e ka ditur këtë gjë. Ne do ta çonim në gjykatë kushtetuese dhe në 100% nëse do të respektojë kushtetuta, gjykata kushtetuese do të rrëzonte vendimin e kuvendit, por ky vendim i sjell efektet nga momenti i marrjes tij dhe më mbrapa, pra nuk ka efekt prapa veprues. Edhe pse gjykata kushtetuese do konstatonte antikushtetueshmërinë e zgjedhjes prokurorit përgjithshëm, prokurori i përgjithshëm do të vijonte të qëndronte në detyrë, sepse ky vendim i gjykatës kushtetuese nuk sjell efekte prapa vepruese. Dhe derisa të zgjidheshë prokurori i ri sipas procedurave kushtetuese dhe ligjore, tashmë Edi Rama e kishte siguruar kapjen e organit të prokurisë. Prandaj opozita zgjodhi rrugën e duhur kushtetuese dhe ligjore, duke propozuar shtim të një dispozite konkrete në kushtetut, të mënyrës se si zgjidhet prokurori i përgjithshëm i përkohshëm, se sot që ne flasim në kushtetut nuk ka asnjë dispozit kalimtare që të rregullojë zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm të përkohshëm. Pra ishte një shpikje e bërë nga majoranca zgjidhja që ofroi dhe sigurisht zgjedhja në kundërshtim me kushtetutën, sepse atje ka një shumicë që thotë 84 vota. Ju e dini që u zgjodh me 69 vota. Pra ne ezauruam çdo hap kushtetues dhe ligjor, dërgimi i çështjes në gjykatën kushtetuese nuk do të ishte zgjidhje, sepse pavarësisht zhbërjes apo konstatimit antikushtetues të vendimit, ky vendim do të ka ndodhur edhe herë tjera. Vendimet e gjykatës kushtetuese që nuk janë respektuar nga majoranca mund të evidentoj këtu disa. Pra nuk do të ishte rasti i parë që ne do të kishim një vendim i cili nuk do të sillte efektet. Mund të jap vetëm një shembull që është i ngjashëm me këtë. Ju e mbani mend, sapo erdhën në qeverinë, në 2014 shkarkuan 2 anëtar të Këshillit Lart të Drejtësisë. E mbani mend. Gjykata kushtetuese konstatoi antikushtetueshmërinë e dispozitës mbi bazën e cilës ata u shkarkuan nga detyra. Pra e shpalli antikushtetues shkarkimin e tyre nga detyra dhe ata nuk u kthyen ndonjëherë në detyrë. 3 anëtarët që zgjodhi majoranca janë sot e kësaj dite në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Pra edhe pse kemi një vendim të gjykatës kushtetuese, ata nuk u kthyen në detyrë. Njëjta situatë do ishte edhe me prokurorin e përgjithshëm. Kryeprokuroria ndryshoi lajmi sotëm, pothuajse të gjithë strukturën në prokurorinë e përgjithshme duke shpërblyer në një farë mënyre edhe kandidatët që garuan bashkë me të për postin e kryeprokurorit. E shikoni zonjën Marku për një kohë të gjatë në këtë pozicion, apo do të jetë e përkohshme sikurse është pozicioni i shpikur për të? Së pari një herë unë nuk besoj që kanë qenë shpërblime të zonjës Marku, kanë qenë shpërblime të atyre që i futën këto kandidat për të organizuar këtë farsën e zgjedhjes me konkurs, se ka dalë në modë tani konkursi për pozicione publike, dhe sigurisht ata që pranuan bëhen pjesë e kësaj farse, se një prokuror me integritet nuk mund bëhet pjesë e një procedure që nuk gjen rregullim as në kushtetut as në ligj. Pra një person me integritet profesional të mjaftueshëm nuk mund të bëhet pjesë e një procesi të paligjshëm, një procesi antikushtetues. Ky është konstatimi i parë. Konstatimi i dytë është që zonja Marku është zgjedhur në detyrë me një mandat të përkohshëm dhe sigurisht që nga një herë prokurori i përgjithshëm me rregullat që ka aktualisht kushtetuta në fuqi, pra që flet për mandat të pa ripërsëritshëm, zonja Marku do të qëndrojë vetëm përkohësisht në atë detyrë dhe nuk mund të zgjidhet me një mandat të plot 7 vjeçar, sepse kjo do të cënonte afatin maksimal që një individ, një zyrtar mund të qëndrojë në pozicionin e prokurorit përgjithshëm. Reforma në drejtësi ran gjykimin tuaj? Unë besoj fuqimisht që presioni qytetar që e ka pritur me kaq dëshirë reformën në drejtësi, sepse është gjë e duhur për vendin,
një reformë në drejtësi apo një drejtësi eficiente është shërbim të qytetarëve, do të bëjnë të gjithë presionin e nevojshëm që kryeministrit të tërhiqet nga tentativa që bën hap pas hapi deri tani që janë konstatuar dhe provuar për kapjen e organeve të sistemit të drejtësisë. Unë dua të besoj që reforma në drejtësi, me ndihmën edhe të qytetarëve shqiptarë dhe me ndihmën edhe të qëndrimeve parimore që kanë mbajtur deri më sot opozita mbi këtë çështje, do të realizohet ashtu siç është shkruar në kushtetutën e miratuar me konsensus në 22 korrik të vitit 2016. Nëse Edi Rama do të vijojë të bëj veprime siç bëri me prokurorin e përgjithshëm, siç po tenton të bëj me Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë Prokurisë që përsëris kanë impakt te SPAK-u, BKH-ja, gjykatat antikorrupsion, sigurisht që reforma në drejtësi ka rënë dhe ne do të shkojmë në një drejtësi më të keqe se sa kjo që kemi sot. Sepse sistemi do të jetë në amulli për një periudhë të caktuar kohore për shkak të rikompozimit institucional të tij, ai do të jetë i kontrolluar politikisht, një sistem i kontrolluar politikisht që prodhon edhe më shumë korrupsion. Nëse një gjyqtar nuk dënon një politikan, ministër apo deputet korruptuar, sigurisht që nuk pretendoj se do dënohet vetë. Prandaj është i lirë të bëjë dhe ai korrupsion në modelin dhe shembullin e ministrit, kryeministrit apo deputetit korruptuar që do deklarojë vetë i pafajshëm. Edhe selektimet të njanshme. Pa diskutim. Pra, një drejtësi e kapur politikisht është një drejtësi që dhunon qytetarët dhe i shërben politikës. Ky nuk ishte qëllimi i reformës në drejtësi. Po ikën janari dhe në rrjedhën e drejtësisë nuk ka asnjë peshk. Sa do vazhdojmë të bëhemi qesharak me këto deklarata? Së pari, organet e sistemit drejtësisë nuk komandohen me deklarata presin peshq apo peshqi do kapen apo me radhë. Organet e drejtësisë duhet lihen të pavarura të bëjnë detyrën e tyre. Nëse bëjnë vendosi deadline kryeministri, shkurtin i tha tani se janari është i ambasadorit. Kryeministri i vendos deadline ministrave dhe zyrtarëve të administratës, nuk i vendos deadline gjykatave, prokurorisë apo organeve të sistemit të drejtësisë. Që këtu ka një problem mallor. Nëse ti vendos deadline organeve gjyqësore, nëse ti cakton detyrat atyre, nëse i thua kush janë peshqit që do të binte rrjeta që ti ke krijuar vetë, sigurisht dalim te ajo që tham që nuk jemi përpara një reforme në drejtësi, jemi përpara një reforme që kryeministri kontrollojë drejtësinë. Por që organet e drejtësisë sot që ne flasin kanë material mjaftueshëm për kryer hetime të plota të gjithanshme dhe për çuar në burg zyrtar të korruptuar të lidhur me krimin, unë kam bindjen edhe nga informacionet që kam që e kanë këtë material përpara. Duhet thjesht të veprojnë dhe të lihen të veprojnë. Zoti Bardhi, nëse ndjenja e protestës shqiptarëve, sidomos e raport me drejtësinë, do të ishte qoftë edhe njësoj me atë të romunëve, sot sheshi do ishte plot. Për këtë gjë kanë ditë që protestojnë dhe në temperatura me -gradë romunët jashtë. Tani ose shqiptarët nuk dinë protestojnë, gjë që e kanë dëshmuar herë tjera, ose s'kan besim të denoncimet tuaja dhe tek opozita. Çfarë po ndodh? Qytetarët janë në protest, unë çdo ditë në media dëgjojnë që kudo në Shqipëri ka një grup të caktuar njerëzit cilët protestojnë për një padrejtësi të caktuar. Sigurisht që temën e reformës në drejtësi apo të drejtësisë shumica prej qytetarëve nuk arrin dot ta perceptojë apo ta kuptojë për shkak edhe se është një temë natyrë teknike dhe nga ana tjetër edhe për faktin se jo të gjithë kanë punë, kërkon sigurisht informim caktuar dhe jo të gjithë kanë punë me organet e sistemit të drejtësisë. Por unë kam bindjen që edhe protesta 27 janarit, një nga motivet e cilave është sigurisht mos lejimi i kapjes së drejtësisë nga Edi Rama dhe dhunimit të demokracisë në vend do t'rregojë që shqiptarët janë të njëjtit nivel me qytetarët rumun, të cilët prej ditësh, madje edhe më parë, kanë protestuar për të mos lejuar qeverinë të kapë sistemin e drejtësisë. Atje është një situatë e ngjashme me Shqipërinë. Qeveria po tenton të miratojë disa ligje që e vendosin sistemin e drejtësisë nën kontroll dhe qytetarët janë ngritur në mbrojtje të pavarësisë së organeve të drejtësisë. Sepse një drejtësi e kontrolluar nga politika e përsërisë është një drejtësi që legjitimon padrejtësitë që qeveria i bën qytetarëve. Prandaj dhe është në interesin e tyre të mbrojnë drejtësinë e pavarur dhe në këtë mënyrë të mbrojnë edhe demokracinë në vend. Keni muaj që i thrisnin qytetarët i bashkëngjiten protestës 27 janarit.
Çfarë ndryshimi do të ketë nëse është masive apo nuk është masive kjo protestë? Dhe a keni pritshmëri që përtej logove të partive, pra LSI, PD, PR apo nuk e di të gjitha aleatët do t'ju mbështesin në masë qytetarët këtë radhë? Unë kam bindjen qytetarët do ta mbështesin protestën në masë për shumë arsye, sepse secili prej tyre sot ndjen një padrejtësi të kësaj qeverie në shtëpinë e vet. Dhe prandaj protesta nuk është protest as për të ardhur në pushtet Partia Demokratike apo ndonjë forcë tjetër politike, është një protest për t'i treguar kryeministrit që shqiptarët nuk lejojnë që vendi të shkojë atje ku ka qenë përpara 27 viteve, në diktaturë. Ky është motivi, nuk mund të shkojë në gjendje ekonomike dhe varfëria në nivelet e viteve 70 apo 80 ku shqiptarët mbanin rrallë për një kafshat bukë apo nuk ishin mjaftueshëm për të ushqyer familjet e tyre. Dhe sot gjendja është pak a shumë e njëjtë. Shqiptarët nuk kanë të ushqehen, shumica doli dhe raporti, shumica e fëmijëve ushqehen vetëm një herë në ditë dhe kjo është dramatike. Gjendja ekonomike në cilën ndodhi vendi është dramatike, gjendja në cilën po tenton kryeministri mjet krimit ta çojë Shqipërinë është dramatike, pra shqiptarët kanë shumë motive për cilat unë shpresoj dhe besoj që do i bashkohen protestës 27 janari. Do të jetë një nga protestat më të mëdha që ka njohur Shqipëria në këto 27 vite. Qëllimi dhe synimi i protestës? Qëllimi është për t'i lënë të kuptohet Edi Ramës që qeverisja e tij me krimin dhe inkriminuar ka marrë fund. Nuk munden më shqiptarët të pranojnë qeverisjen e kriminalëve, qeverisjen me krimin apo sundimin nga krimi. Ky duhet të jetë mesazhi dhe ky do të jetë mesazhi i kësaj proteste. Për ta mbyllur edhe të veçuar në fakt, meqense nuk ju kam pasur në studio që nga momenti kur keni qenë ministër teknik i drejtësisë, duhet të marr një opinion për muajt që keni qenë në krye të këtij dikasteri të rëndësishëm, si ka qenë dhe bashkëpunimi me qeverinë, me kryeministrin. Motivi për cilin ministrat teknik u emëruan mbas marrëveshjes 18 maj në detyrat përkatëse ishte të siguronin mos përfshirjen e administratës publike në zgjedhje dhe të parandalonin ato veprime që ekzekutivi ka në dorë për të kontrolluar apo prishur zgjedhjet. Sigurisht që klima me cilën ne punuam ishte jo klimë e duhur. Pjesa dërmuese e administratës nuk ju përgjigjte, sigurisht me urdhër politik nga majoranca nuk ju përgjigjte urdhrave apo veprimeve të ministrave të caktuar, jo në të gjitha ministrit, dhe kjo pamundsoi veprimen konkrete të ministrave në kuadër të realizimit të atij objektivi mallor që ishte mbrojtja e zgjedhjeve nga përfshirja e administratës. Për shembull, unë mund të sjell vetëm një rast. Mbaj mend që kemi ditën e zgjedhjeve për shkak të qenies time antari task force-s për monitorimin e zgjedhjeve, ngritur me vendim Këshillit të Ministrave, ne kishim detyrë të merrnim denoncimet nga qytetarët, po dhe nga partitë politike, mbi raste konkrete ku në qendrat e përpara qendrave të votimit identifikoheshin individ të cilët paguanin qytetarët përpara se të hynin në qendrat e votimit. Kemi patur me qindra raste të denoncuara, të gjitha rastet janë referuar në kohë rekord në polici dhe në orën 5 task forca u mblodh për të verifikuar nëse policia e shtetit çfarë masash kishte marrë mbi këto denoncime. Dhe përgjigjja zyrtare e policisë shtetit ishte që nuk kishte marrë asnjë masë dhe nuk kishte patur mundësi për shkak burimeve njerëzore të verifikonte denoncimet që kishin çuar ministrat apo që kishin marrë ministrat nga qytetarët. Mungesa e bashkëpunimit me policinë e shtetit sigurisht që na pamundsonte edhe ne të kryenim atë detyrë për cilën kishim shkuar në ministrit përkatëse. Ne nuk shkuam për të qeverisur, për këtë arsye nuk kishim asnjë kontakt me përfaqësuesit e tjerë të mazhorancës në qeveri. Ne shkuam për të kryer një mision. Në mision u bë gjithçka nga Edi Rama dhe mazhoranca për të na penguar në realizimin e detyrave tona. Unë falenderoj për pranin studio. Faleminderit juve për ftesën. Isha me zotin Gazmend Bardhi, ekspert juridik pranë Partisë Demokratike, ndërkohë do të vijoj me edicionin informativ të lajmeve.